Nuk e di si profesori më rrinë në përfundimin që sa po tha, po le të merremi me rezultatin. Taktikat e Kurtit në veriun e Kosovës kanë prodhuar dy gjëra profesorit interuar. Sanksione që vetëm Kosova ka përveç Rusisë dhe Bielorusisë në kontinentin e Evropës, dhe dy, një draft të marrëveshjes që është autonomi politike në Kosovë. Tani, kur ti futesh në dialog, jam dakord që ke disa veprime të cilat synon ti përdorësh për të mbrojë rezultatin më të mirë. Por kur mbrim rezultatin, besoj që nuk duhet të jemi blanko mbështetës të veprimeve kur rezultatet janë tmerrsisht të këqija. Domethënë janë saktësisht të kundërta e atyre që i ka synuar Kurti në dialog. Dhe pse reagojnë ndërkombëtarët eni ka një arsye shumë thjeshtë. Ajo është aneksi i Ohrit dhe marrveshja bazë e Brukselit. Në marrveshjen bazë e Brukselit, në njërën nga pikat e saj pe 12 sërsh që ka, tekstualisht thuhet që palët të gjitha mos pajtimet të t'i zgjidhin në procesin e dialogut i dhe jo në veprimet të njanshme dhe me dhuhë. Prandaj, e kemi aneksin e Ohrit që pas taj thëtë, dy gjëra, obligimet që i kanë marrë paret palet në procesin e dialogut janë obligimet drejt antarësimit në bëj. Se cila pal që nuk respektën këto obligime mund të merë masan dëshkusën nga bëja. Ne kemi pas marveshën me bëj me Serbinë që nga 2011. Dhe nuk janë zbatuar asë një për aty në marveshën. Kemi pas edhe veprimet një anëshën që rritë Kosovës edhe dërgimin e doganjarëve me policinë veri, edhe arrestimin e përfaqësues të sërb në Mitrovicën e Veriut, por asnjëherë s'kem pasur sanksione sepse nuk kemi ra dakord me vendos sanksione. Prandaj sot Kurti kur vepron një anshëm është u veprun kundërshtim me zotimet e veta të dhëna në dialog. Dhe nuk mund ta pranoj faktin që në studio të ju thoni që po zbatojmë suverenitet dhe i përmendni 4 komuna, dhe sa nuk i përmendni edhe 15 çështje tjera që sot funksionojnë. Pra mund duket që është dakord të ambështetë e kryeministrin e Kosovës, që është unë e kritikoj, por të më hohen faktet totalisht dhe të folet në kësit gjuhë, atërëm duket mund që s'ka fare në gjeshmeri për qështje. Nëse jeni për suverenitetin e Kosovës, që s'ka mas një dilemë që jeni, profesori Derun ka vodë kontribut të veçan për këtë punë, nuk kuptoj si është e mundërëm të thuhen gjitha këtu dhe të mos thuhet asë një fjallë për autonomin që i njëti kryeministër e ka pranuar në procesin e Brukselit. Nëse jeni për suverenitet, mund t'jeni edhe për autonomi. Në të si mund t'flasim për çështjen e dinari, ku Serbia ka pranuar çështjen e dinari. Po e përsëris prapë, të gjitha pagesat që Serbia i bën për qytetarët në Republikën e Kosovës, ato që bëhen dhe diken, a nuk po flasim për pagesa ilegale, sepse ato mund bëhen gjithmonë ose mund ndalen, po çintu ndal me vendimin e PÇK-s. Të gjitha këtu janë të akorduar që do t'i bëjë asociacioni. Serbia vetë ka pranuar. Kur ka pranuar Serbia që do t'a hapë llogarinë në bankat e Kosovës të licencuar nga PÇK, e ka ditur që do t'hapet në euro. Ata do t'a bëjnë transferin në dinar, po tërheqja do t'bëhet në euro. Madje në bankat e Kosovës, sa për informimin e juve, ju mund të hapni nën llogari, unë personalisht mund të hapi nën llogarinë në dinar, në lek, në dollar, në franka. Dhe nëse dikush nga Shqipëria më dërbon pagesë në lek në llogarinë time, nëse e kam të hapur në llogarinë në lek, unë mund të tërheq edhe lek. Prandaj nuk është duke ndodhur asgjë më për ata për cilën ju po folni. Nëse jemi të folur për strategjinë e Kurtit në dialog, unë ju them që rezultati është ai që ju thash më herë. Sanksione Kosova dhe qeveria jonë dhe autonomi i përveril. Asë gjithë tjetër s'ka ndodhur. Gjitha ato, vetëm edhe një fjali. Ta gjëjmë profesorin, se të në kaos, po? Vetëm edhe një gjë, për çështjen e targave, është zbatuar vetëm ashtu si që ka kërkuar bashkësia ndërkombëtare. Një vit me vonesë është si në fuqi, saksisht që shka kërkuar ambasadori amerikan. Dhe është zbatuar vetëm pasi është pranuar autonomia. Asë një pej realizimeve të Kurtit nuk ka ndodhë para datës 26 tetor të vitit 2023. Asnjë fitore, zero. Vetëm pasi është pranuar dhe unë besoj që nuk është mirë të injorohen
i gjithë ky barg i argumentet, ja, dhe të lasim tuti që mbyllja e komunës në klikë që në ka suverenitet. E kuptoj që ju drejtove kryesisht profesor Miros, kështu që sigurisht ka drejtë të përgjigjet. Tani, unë çka them, e them nga pozitat e një njeriu që jam marrë vazhdimisht me Kosovën dhe me marrëdhëniet e saj me Serbin apo dhe me gjerë. Dhe i kam ndjekur të gjitha këto etapa për cilat ju folët, dhe pa tjetër që jo për gjithçka mund të kem qenë dakord, si shumë të tjerë. Por, në rastin konkret, ne të gjithë bashkë, po ju në ratë parë, duhet të shikoni çfarë është më kryesoria në morin e problemeve me cilat ballafaqohet Kosova sot. Jo për shkak të luftës politike që keni aty brenda, ju kërkoni me çdo mjet dhe me çdo mënyrë të atakoni çdo hap dhe çdo veprim, çdo qëndrim që mban qeveria Kurti. Unë e kuptoj luftën politike, por në radhë të parë ju duhet të dalloni cila është thelbësore në këtë politikë dhe sa ajo shkon në përputhje me interesat e Kosovës. Ju folët për sankcionet. Sankcionet u vendosën jo aq shumë për shkak se qeveria e Kosovës veproi gabim në qasjen e saj ndaj vendosjes së autoritetit të njerëzve që u zgjodhën në veriun e Kosovës. Çdo qeveri e Kosovës, po të ishte në vend qeverisë Kurti, do të bënde po të njëjtën gjë, se çështje autoriteti që doli përmes zgjedhjeve, pavarësisht se ato zgjedhjet ishin si ishin. Prandaj, sankcionet ishin një masë ndëshkuese për të arritur procesin në dialog përsëri. Dhe duhet të jemi të ndërgjegjshëm që sankcione ka patur, ka dhe më shumë do të rëndojnë tek Serbia, por kemi një element për fat të keq strategjik që i kalon kufin të Kosovës dhe të rajonit ton, që e detyron qoftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë edhe Bashkimin Evropian të toleroj Serbin. Dhe është duke e bërë prap edhe tani që po flasim bashk për shkak të qëndrimeve që kanë mbajtur ata. Prandaj duhet që ne në këtë rast të gjithë bashk nuk duhet që të bashkohemi korit të kritizerëve kundër qeverisë për një çështje që ndihmon sovranitetin, se në fund fundit ndihmon sovranitetin. Mbron sovranitetin, mbron Kosovën, të ardhmen e saj. Gjërat e vogla pasaja aty mund të zgjidhen ndryshe. Shikoj që do të përgjigjet prapë, do t'a jap edhe një herë, do t'i jap edhe një herë drejtën edhe pastaj do ta shpërndajmë fjalën, po shikoj që do të përgjigjet edhe një herë, po. Të kuptoj ti është fund që thua që është që e vogël autonomia për Serbët e Kosovës. Nuk e thash një fjalë prapë. Të luta, a ke qëndrim për këtë? Se nëse ju pajtoheni me draftin e asociacionit, atëherë çështje të tjera për mua janë të parëndësishme. Për mua nuk është gjëja më e qartë. Mollica, edhe një herë të lutem se ka probleme ndoshta dëgjimi edhe një herë. Pak më qartë çështjen e autonomisë, pra cila është cili është qëndrimi që keni për atë dhe për çfarë pyesni Milan? Për mua çështja substanciale është autonomia. Ato që po thot profesori. Nuk e dëgjova qëndrimin e profesorit për draftin që ka hartuar dhe ka pranuar Kosova dhe Serbia. Jeni për apo jeni kundër? Nëse jeni për atë drafti, atëherë për mua është e parëndësishme diskutimi për pjesën tjetër, sepse të gjitha ujrat qohen të autonomia. Unë jam kundër atë drafti dhe besoj që nuk ka lidhje me sovranitet, po ka lidhje me federalizim të Kosovës dhe ka lidhje me tendenca të para për konfederalizim të Kosovës me Serbinë. Më falë edhe njëherë se po reagoj. Çështja e krijimit të asociacionit
në komunat me shumicë sërbe, se për këtë besoj e keni fjalën. Është një çështje e vjetër. Ka disa marrëveshje që janë nënshkruar në parim para se Zoti Kurti të vinte në qeveri. Dhe kanë qenë qeveri të tjera, ju lutem mos pego. Kanë qenë qeveri të tjera të cilat kanë negociuar dhe i kanë nënshkruar këto marrëveshje. Madje Zoti Kurti në kur ka qenë opozit ka qenë kundër tyre. Tani për një çështje që mban përgjegjësi gjithë klasa politike e Kosovës, sepse të gjithë janë marrë me këtë çështje deri tani, dikush përpara, dikush tani. Ky problem nuk është thjesht problem i Kurtit, po është i të gjithë Kosovës dhe të jeni të sigurt që asociacioni do bëhet. Dhe asociacioni nuk mund të bëhet lodër e politikës së brendshme siç është bërë tani brenda në Kosovë, se për asociacionin është një vendimarrje masive e rëndësishme e aktorëve ndërkombëtar, ata që bën Kosovën, ata që e pavarësuan Kosovën. Dhe ajo do të ndodhë. Çështja është që ky asociacion sa funksional do të jetë, ç'të drejta do të ketë. Këtu është problemi dhe këtu do të diskutohet. Se okay. Që do bëhet asociacioni, kjo nuk diskutohet që duhet bërë. Një moment, gjithsesi, do doja edhe komentet nga pjesa tjetër e tavolinës.